Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin e fundit informativ këtu në ABC News. Kryeministri Rama rinis turin në diaspor me një miting në New York me smira shqiptaro-amerikanve, të cilët i ftoi të investojnë kursimet e tyre në atë dhe në shkëmbim të lehtësirave. Por Edi Rama ftoi shqiptarët të ribashkohen pas përçarjes që tha ai bën komunistët që ushtirën si antikomunist. Shkodra sot, tha Rama, është shembulli më i mirë i punës për të ngjyrës politike, duke ironizuar Sali Berishën që ka punuar vetëm për familjen e vetë. Pritje shqiptare në New York, jo vetëm për ngjyrat në sallë. Dhe Edi Rama me një herë ju drejtua podiumit për para shqiptarve të New Yorkut, që u shkoi me një premtim të përmbushur. Pranverë në ardhshme, dua votën tuaj nga Amerika për ta bërë Shqipërinë 2030 antare të Bashkimit Evropian. Me prezencë në Amerikë, por me qëllim Bashkimin Evropian, ishte thirrja për ta ndjekur. Ky është premtimi i premtimeve. Ky është zotimi ynë i pandryshueshëm i të treja mandateve dhe vetë kuptimi i mandatit ton të katërt për Shqipërinë. Këtë rrugë kryeministri e lidhi ngushtë me rezultatet që jep drejtësiere, ku ai u ndali e shkurt. Sot Shqipëria nuk është më vendi një kaste të fuqishmish mbi ligjin, dhe kultura e pandëshkueshmërisë ka marrë goditjen vdekjeprurse. Parazia para ligjit vlen njësoj, si për qytetarin e zakonshëm, si për kryeministrin e vendit. Goditja e fortë e fundit ishte Ilir Meta, por ai preferoi të referohej të vetëve. Ne bëm atë që asnjë forcë politike dhe asnjë pjesë e pushtetit politik në Shqipëri qysh nga 1912 nuk e bëri dot. I hoqëm duart e pushtetit politik nga drejtësia, me vedijen e plot për koston e pashmangshme politike të goditjeve që drejtësia e re po jep edhe në vetë radhët tona. Pa përmendur emra edhe të radhëve të opozitës. Po nxjerrin ujin e zit korrupsionit nga pusetat dhe ide të mbyllura me peshën e rënd të pushtetit politik dhe të vetë korrupsionit në pushtet. Shëbaja godet korrupsionin me lista që shpall për non grata, por Rama tha se rezultatet e ndëshkimit në vend nuk lidhen drejt për drejt. Goditjet e shumë pritura nga opinioni i gjerë publik të të korruptuarve të paprekshëm në Shqipëri po i bën Amerika. Po Amerika aty ishte edhe për para ardhjes son në qeveri, si ka mundësi që nuk e solli më parë Amerika këtë peshqesh të madh për shqiptarët. Në këtë rinisje të turit të krye socialistit me diasporën, ai mori pyetjet nga shqiptarët, ndërkohë ftesa e tij ishte e njëjtë si në çdo takim tjetër më parë me bashkëdhjetar. Një program që quhet paketa e maleve dhe që do t'ju japi të gjithë atyre që janë emigracion dhe duan të investojnë kursimet e tyre në vendlindje, për agroturizëm, për agropërpunim, për çfarë do qoftë. Shumë prej pjesëmarrësve ishin nga veriu që i dha mundësi Ramës të bëjë një krahasim me qeverinë e kaluar. Llumi i komunizmit mori në dorë partin që lindi nga fryma antikomuniste dhe që ishte shpresa e pare madhe për Shqipërinë si gjithë Europa. Nëse ne kapërcejmë këtë përçarje dhe nëse ne e shohim politikën dhe i shohim partit aty ku është interesi ynë dhe jo si skuadra futbolli, ne do bëjmë shumë më tepër. Shkodra është shembulli më kuptim plot se si paragjykimet dhe përçarja e morën peng. U desh vetëm një ndryshim drejtimi dhe Shkodra sot ka filluar të rilind dhe vit pas viti do të bëhet ajo që meriton. Shqiptarve në Amerikë, Rama u dha një lajm që mbetet për të realizuar, ndërsa foli për negociata për fluturim direkt Shqipëri-SBA. Në një artikull dedikuar shtetit Bektashim, media Al Jazeera shkruan se shteti i ri është lehtësisht i mundur nga ana ligjore, pasi kushtetuta nuk e pengon, duke marrë si shembull urdhrin e Maltës. Media me bazë në Sarajevë deklaron se shteti Bektashi do të kontribuojë në vazhdimsinë shekullore të tolerancës brenda Islamit.
Al Jazeera Balkans, pjesë e rrjetit mediatik Al Jazeera, i ka dedikuar një reportazh kryegjyqësatës botërore Bektashie dhe mundësi së krijimit të një shteti sovran Bektashi. Në një dokumentim të detajuar të Selis me qendër në Tiranë dhe intervistave me ekspert në vendin tonë, ky reportazh del në përfundimin se krijimi i shtetit sovran Bektashi është lehtësisht i realizueshëm ligjërisht, duke marrë edhe shembullin e urdhrit të Maltës. Si pas akteve juridike dhe detyrimeve kushtetuese, si dhe nenit 10 të kushtetutës, bashkësit fetare në Shqipëri kanë marveshje me këshillin e ministrave, me qeverin dhe parlamentin. Nëse palët duan të meren me marveshje në viti 2009, është shumë mundur të kalohet në sovranitet, si me urdrin e Maltës, për shembu. Si një pasqyrim me qëllimin formimin e rajonit, media me bazë në Sarajev deklaron se shteti i pavarur i Bektashinve do të kontribuojë vazhdimësisë së tyre shekullore të islamit tolerant, si një ide e kryeministrit Edi Rama për të promovuar këtë tolerancë me të cilën Shqipëria krenohet. Gjithashtu u ndalën edhe në shqetësimet e komunitetit musliman të Shqipërisë, që rendisin si problematik përdorimin e terminologjisë shtet sovran. Deklaratat të tilla janë të rrezikshme pasi paraqesin precedent të rrezikshëm. Ky është një hap i panevojshëm sepse bashkësitë fetare kanë ekzistuar dhe vepruar në harmonie dhe në bazë të rregullave ekzistuese. Përdorimi i terminologjisë si shtet sovran janë të rrezikshëm. Bashkësia Islame nuk dëshiron që askush të luajë me këtë terminologji. Reportazhi Al Jazeera Balkans në Tiranë përmbyllet duke i quajtur shtetin e mundshëm Bektashi si më të vogli në botë pa ushtri, pa ligje dhe pa rregulla të veçanta për mysafirët, që do t'udhëhiqet nga babamonti me funksione fetare dhe administrative. Fisi Raja është sërish protagonist një sheri në Fushkruj. Flamu Raja, vëllai ish deputetit Rahman Raja, është pallur në kërkim pas një sheri me familjen Caca për një kanal mes banesave. Në kërkim është pallur edhe i biri Ariel Raja, person me precedent më parshëm penal ndaluar me erët për shitjet në narkotikve. Ndërsa në Korik të vitit 2023, Raja dhunuan barbarisht kushërin të Maja, por pas disa muajsh, Prokuroria e Tiranës e zbuti akuzën në plagosje të lehtë, duke bërë që ata të liroheshin nga burgu. Flamu Raja, vëllai ish deputetit Rahman Raja, së bashku me të birin Arielin, janë shpallur në kërkim nga policia e Krujës. Ata akuzohen se kanë dhunuar kujtim Cacën. Mësohet se shkak i konfliktit ka qenë një kanal pranë banesave të tyre. Fillimisht ata kanë debatuar me fjalë banale, e më pas janë zënë me grushte e shpulla. Ariel Raja është person me precedent, dhe më par ka qenë ndaluar për shitje të lëndve narkotike të llojit kokainë. Fisi Raja nuk është hera e parë që përfshihet në sherrë raste dhune, kryesisht me banorë të zonës. Në Korrik të vitit 2023, ata dhunuan Bilbile Jashar Maja. Në atë kohë, në videon e dhunës barbare, Flamur Raja shfaqe me pistolet në dorë. Fisi Raja shfaqe një dhunë brutale ndaj banorëve të Borizanës, të cilët denoncuan në policinë e Fushkrujës se gururia në pronësi të përparim Rajës, kushuririt i ish deputeti socialist Rahman Raja, po u shkatronte shtëpitë. Kushërinj Bilbil dhe Jashar Maja u goditën dhe u kërcënuan me armë nga antar të Fisit Raja. Mes tyre djali i deputetit Recep Raja, vëllezrit Flamur dhe Xhelal Raja, Përparim Raja, Klajdi Raja dhe Edison Meta. Kjo ngjarje çoi në tërheqjen e Rahman Rajës nga politika. Por pas disa muajsh hetime, Prokuroria e Tiranës u zbuti akuzën Fisit Raja në plagosje të lehtë, duke bërë që ata të liroheshin nga burgu. Gjykata e Fierit vendosi shtrim të detyrueshëm në një spital psikiatrik për 42 vjeçarin që ju vuri zjarrin prindërve të tij në banesë. I riu ishte përdorues i alkoolit dhe lëndve narkotike, ndërsa edhe më parë kishte kryer akte dhune ndaj prindërve të moshuar. Gjykata e Fierit vendosi shtrim të detyruar në psikiatri për 42 vjeçarin Altion Sulejmani, i cili tentoi të digjte të gjallë prindrit pak ditë më parë. Seancat e aktimit të masës sigurisë u zhvillua me dyert të mbyllura. Sulejmani u arrestua nga policia e Fierit pasi prindrit e tij të moshuar deklaruan se i biri vuri flakën në shtëpisë dhe u largua duke i kyçur derën kryesore në katin e tretë të një pallati në lagjën 15 tetori. Pasi u dërguan në spital, të moshuarit pohuan se djali i tyre, Altion Sulejmani, ka ushtruar dhunë sistematike ndaj tyre dhe shkak kanë qenë parat. Ai kërkonte pensionin e prindërve për të bler pije alkolike madje edhe lëndë narkotike. Të mërkurën pak ditë para se të vinte flakën shtëpisë. 42 vjeçari i kërkoi të atit 80 vjeçar para, por ky i fundit refuzoi të jepte, pasi i ka dhunuar fizikisht prindrit. Ai ka vënë flakën shtëpisë dhe është larguar duke i mbyllur të moshuarit brenda. Policia arrestoi atë një ditë më pas në një lokal të qytetit. Rreth 2 vjet më parë, 42 vjeçari është arrestuar për zjarrvënie në një lokal të qytetit, por për arsye të paqarta është liruar.
Ai do t'i nështrojt ekspertizës mjekësore për të parë nëse vuan nga probleme mendore. Autori atentatit me dy të plagosur në fillim të muajit shtator në rrugën Don Bosco në Tiran, u identifikua nga targa e makinës. Policia zbuloi se ato i përkisnin një mjeti të marrë me qira nga 23 vjeçari i shpallur tashmë në kërkim. Denis Tahiri, 23 vjeçari nga Kamza, që u shpall në kërkim nga policia si autori dyshuar i atentatit me 3 shtator në Don Bosco, ku mbetën të plagosur Kastriot Elezaj dhe Renaldo Metushi, u identifikua nga targa e mjetit të përdorur në ngjarje. Fillimisht policia zbuloi se kujt i përkisin targat e mbivendosura në mjetin e përdorur nga autorët dhe pasi mori në pyetje pronarin e makinës, rezultoi se ai ja kishte dhënë me qira Denis Tahirit. I riu e kishte marrë mjetin me qira pak ditë para se të ndodhte ngjarja dhe targat ja kishte vendosur mjeti tip Golf 5 që autorët dogjën pas krimit në periferi të Tiranës. Po ashtu shenjat e gishtave të tij kanë ndihmuar edhe në përforcimin e dyshimeve të policisë, pasi u krahasuan me ato të gjetura në makinë. Dyshohet se 23 vjeçari të jetë brenda territorit shqiptar, por ende nuk është mundur të arrestohet. Për Denis Tahirin, gjykata ka caktuar në mungesë masën arrest në burg, duke akuzuar për veprat penale, vrasje në rrethana të tjera cilësuese kundër dy ose më shumë personave, mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje. Ai kishte rolin e qitësit në ngjarje, bashkë me një tjetër person identiteti të cilit nuk është zbuluar. Kastriot Elezaj dhe Renaldo Metushi u qelluan me armë nga një makinë lëvizje, teksa po pinin kafe në verandën e një lokali në Don Bosco. Pas krimit, autorët dogjën makinën në dalje të Kamzës, brenda së cilës u gjet edhe pistoleta me silenciator. Një aksident me vdekje u regjistrua mbrëmjen e sotme në Shkodër, ku një 21 vjeçar përplasi me automjet, një 70 vjeçar teksa ishte duke ecur në lagjen Draçin. I moshuari i ndroi jetë më njëherë për shkak të përplasjes së fortë, ndërsa 21 vjeçari u shoqërua nga policia, ndërsa ende nuk dihet se cili është shkaku i këtij aksidenti. Pas protestës së shtatetorit që nuk solli asgjë të re me molotov drejt policëve dhe ndërtesave të institucioneve, Sali Berisha paralajmëron vazhdimin e mosbindjes civile me bllokime rrugësh. Të martën është paralajmëruar bllokim në disa nyje të rëndësishme të vendit nga veriu në jug. Aksionit të demokratëve pritet t'i bashkojnë edhe mbështetës të Ilir Metës që pas arrestimit të tij do të kërkojnë lirimin nga burgu. Plani B i Sali Berishës dhe plani A është mosbindja civile. Shumë shpejt pas kësaj deklarate të kreut të PD-s të premten, organizatorët konkluduan në planin e daljes në rrugë në mosbindje civile. Ndryshe nga starti kësaj mosbindje civile të shtatëtorit, që plani u mbajti fshehtë, demokratët publikuan të gjithë skenarin e lëvizjes së tyre të martën e 29 tetorit. Numri 2 i PD-s, Flamur Noka, së bashku me drejtuesit politik demokrat dhe krerët e degve të PD-s, vendosën që mosbindjen civile ta shtrin për te i krye i qytetit në disa akse kyçe të vendit, nisur nga ora 17. Në Tiranë, nyja që do të bllokohet do të jetë ajo që lidh krye i qytetin me Durrësin. Plani parashikon bllokimin nga segmenti i kthesës së Kamzës deri tek i sheshi Shqiponja. Për pjesën e veriu, demokratët kanë menduar të grumbullohen në mosbindje civile tek rreth rrotullimi Milot. I bllokuar do të jetë dhe rreth rrotullimi Shkozet. Ndërsa automjetet që vijnë nga Juglindja bllokohen për shkak të protestës tek rreth rrotullimi Bradesheshit në Elbasan. Demokratët e Jugut grumbullohen në pikën e rreth rrotullimit të Lebanit, ndërsa një grup tjetër do të jetë vendosur tek rreth rrotullimi Rogozhinës. Ky do të jetë aksioni i dytë i mosbindjes civile të demokratëve pas tubimit më shtatetor në Tiran, ku hollon molotov drejt institucioneve, dhe për herë të parë u sunua një seli ajo e Partisë Socialiste. Demokratët kanë vendosur mosbindje civile deri në përmbushjen e kërkesës së tyre për qeveri teknike. Kësaj mosbindje civile të martën do t'i bashkohet edhe Partia e Lirisë, së cilës ju arrestua kryetari Ilir Meta të hënën, pikërisht në një prej pikave që do të bllokohet, ajo e kthesës së Kamzës. Përfaqësuesit e Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore vlerësuan ecurinë ekonomike të Shqipërisë, por kërkuan më shumë monitorim të kursit të këmbimit, rrezikut të kredisë bankare dhe të normës së interesit.
Gjatë takimeve të zhvilluara në Washington me delegacionin shqiptar, ata e vlerësuan pozitivisht rolin dhe politikën e ndjekur nga Banka e Shqipërisë, duke u ndalur në veçantë te rëndësia e kthimit të inflacionit në objektiv. Ndër të tjera, përfaqësuesit e Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore vlerësuan progresin e Shqipërisë në drejtim të zhvillimit ekonomik dhe veçanërisht për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian për grup kapitullin e parë. Ata gjithashtu u ndalën në vlerësimin e përmirësuar nga Agjencia Ndërkombëtare e Vlerësimit Moody's, e cila e rishikoi me rritje ekonominë shqiptare. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seiko dhe kreu i financave morën pjesë në mbledhjet vjetore të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe të grupit të Bankës Botërore të zhvilluara në Washington. Informaliteti në deklarimin e pagave dhe rritja e sigurisë në punë do të jenë në fokus të qeverisë në vitet në vijim. Në strategjin për tregun e punës dhe sigurinë, parashikohet shtimi kontrolleve të detajuara dhe sidomos në disa sektor problematik si ai ndërtimit, bujqësisë, minierave dhe transportit. Po ashtu në strategji, parashikohet edhe përdorimi i platformave digjitale si një mënyrë për kryqëzimin e të dhënave dhe konstatimin e shkeljeve. Kontrolle të detajuara për të luftuar informalitetin dhe për të rritur sigurinë në tregun e punës. Qeveria ka publikuar strategjin për vitin 2024-2030 mbi tregun e punës që parashikon një vëmendje më të shtuar sidomos në disa sektorë. Në Shqipëri, sektori informal vazhdon që të jetë i madh dhe problematik, thuhet në strategji, dhe pikërisht për këtë është ndërmarr një nismë nga të gjitha institucionet për ta zgjidhur, ndërsa bizneseve u zhdhënë edhe pak javë kohë për të reflektuar pagat reale. Probleme konstatohen sidomos me pagat në dorë apo të nëndeklaruara. Kjo praktik zbatohet duke raportuar një pagë më të ulët për të minimizuar detyrimet ndaj tatimeve dhe sigurimeve shoqërore, gjë që ndikon direkt tek pensionet. Sektorët të cilët janë më problematik me informalitetin rezultojnë bujqësia, tregtia me shumicë dhe pakicë e ndërtimi, ku nivelet e punësimit informal arrin deri në 84%. Me rëndësi në strategji vlerësohet edhe fakti i përfshirjes së teknologjisë. Në strategjin për vitet 2024-2030, teksohet se inspektimet për të evidentuar shkeljet do të jenë masë në përmjet platformave që do të mundësojnë kryqëzimin e të dhënave nga një sër institucionesh, edhe pse platforma është aktualisht funksionale dhe në përdorim. Theksohet se nevojiten përmirësimet të sistemit të inspektimit online. Në strategjin e punës dhe të sigurisë, theksohet ndër të tjera se sektorët që kanë numrin më të lartë aksidenteve në punë janë ndërtimi, minierat, bujqësia dhe transporti. Nga të dhënat rezulton se gjatë vitit të kaluar u regjistruan 168 aksidente në punë, 30 me pasoja për jetën, kur shumica ishin në këto sektor. Fusha e sigurisë dhe shëndetit në punë është një pjesë kryesore e kërkesave të BE-s në kapitullin 19 të negociatave, i cili përqendrohet në politikat sociale dhe punësimin. Shqiptarët renditen ndër të parët në Europë për konsumin e duanit dhe si pas një studimi të kryer nga pedagog shqiptar dhe studiues amerikan, gjysma e meshkujve shqiptar dhe 40% e grave në Shqipëri janë duanpirës, por konsumi duanit po vret gjithmonë më tepër dhe tek moshat e vogla. Duanpirja shkatron edhe xhepin, jo vetëm shëndetin, dhe këtu nuk përfshihen vetëm kostot e blerjes së duhanit, por dhe të kurimit të sëmundjeve që ai shkakton. 30.000 familja apo 60.000 individ shkojnë në nivelin e varfërisë për shkak të kostove që vijnë nga konsumi i duhanit, shpenzimet për blerjen e cigareve, si dhe shpenzimet që lidhen me shëndetin. Dhe familjet që tashmë janë në nivelin e varfërisë për shkak të konsumit duhanit zbresin në nivel dhe më të madh varfëri. Sipas një studimi të kryer nga pedagog të Universitetit Bujqësor të Tiranës, në bashkëpunim me një grup kërkuesi shkencor nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, familjet shqiptare shpenzojnë rreth 223 milion lek për të kuruar sëmundjet që shkaktohen nga konsumi i duhanit. Kemi dy lloj kostosh, kostot ajo që out of pocket nga ekonomitë familjare, si dhe kostot që lidhen me sistemin publik shëndetësor. Konsumi i duhanit në Shqipëri vijon të mbetet shqetësues, sidomos tek të rinjt. Në Shqipëri konsumi i duhanit është në nivele shumë të larta krahasuar me të gjithë Europën. Gati 50% tek meshkujt dhe 40% tek femrat. Ky niveli konsumit të duhanit është i krahasueshëm me vendet e rajonit. Ka një lajm të keq, se shumica e njerëzve që sot konsumojnë duhan, nesër do të jenë viktima të problemeve me shëndetin.
Mushkëria është organi më i prekur nga konsumi duhanit, por nikotina mund të shkaktojë një sër probleme të shëndetit, duke rezikuar jetën. Problematikat e duhanit janë të shumë lojshme dhe ai mund të japi probleme të enve të gjakut, duke gjikuar këtu që mund të japi probleme ishemike të zemrës, mund të japi probleme të goditjes në tru, gjithashtu kemi problematika me spokun dhe azmë, probleme të fertilitetit e gratë, gjithashtu problematikat mund të jetë edhe me lindje në fëmijëve të parakoshëm. Konsumi duhanit është një nga shkaqet kryesore të vdekshmërisë. Sipas mjekëve, duhanpirja ndikon keq në zhvillimin e organizmit tek adoleshentët. Nëse e fillojmë duhanpirjen sa më herët në kohë, pra po flasim që ta fillojë një adoleshent 14 vjeçar, ai mund të mos ketë një rritje normale të mushkërive të tij. Ka statistika shumë interesante që thonë që në momentin që ti e shkëput duhanin, risku për disa lloje kancerash përgjysmohet. Të rezikuar për të prekur nga sëmundja janë edhe personat për rreth duhanpirësve, të cilët thithin tymin që konsumohet. Ekspertët sugjerojnë se rritja e çmimit të duhanit është një nga metodat më efikase për të ulur nivelin e duhanpirjes. Studimet tregojnë se kontrollet në ambientet publike në vitin 2013-2014 treguan një rënje deri në 30% të përdorimit të duhanit tek adoleshentët. 8 avion sportiv janë ulur në aerodromin e Gjirokastrës, i vetmi certifikuar në Shqipëri për uljen e avionve të tillë në fluturime ndërkombëtare. Por qyteti i Gurt po tërheq gjithmonë më shumë turistë elitar, ndërsa në aerodromin që u vu në punë pas 90 vitesh janë instaluar dhe shërbimet të policisë dhe të doganës. Pas 90 vitesh, në aerodromin e Gjirokastrës, i cili është i vetmi i certifikuar në vendin ton për uljen e avionëve sportiv dhe turistik, kanë nisur fluturimet e para ndërkombëtare. Fluturimet të cilat këto janë shoqëruar dhe vendosje në funksion të shërbimit polici dogan. 8 avion sportivo turistik të mbritur nga Italia uljen në aerodromin e qytetit të Gurt të shtunën. Shërbimi polici dogan që tashmë është në dispozicion të pilotëve, shmang uljen e detyruar në aeroportin e Rinasit. Është një ditë historike për Gjirokastrën për sa i përket shpirtit të ardhshëm me vendosjen e shërbimit për herë të parë dogan polici këtu në aerodrom. Çdo avion ose pilot ndërkombëtar rajonal mund të njoftojë sipas gjithë procedurave që ka shteti shqiptar dhe mund të marrë shërbimet duke ardhur direkt në Gjirokastër pa kaluar nga aeroporti Rinasit. We open the skies to tourism. I kemi hapur dyert zhvillimit të turizmit ajror në Shqipëri. I uroj mirëseardhjen këtyre fluturimeve ndërkombëtare me avionin e parë të ardhur nga Italia në Gjirokastër. Mirpresim fluturime nga gjithë bota dhe falenderojmë institucionet për bashkëpunimin e shkëlqyer për realizimin e kësaj nisme. Pilotët thonë se aerodromi Gjirokastrës plotëson të gjitha kushtet dhe ka infrastrukturën e duhur. Kemi ardhur nga Italia, udhëtimi shkoi shumë mirë, fale edhe kësaj dite të mrekullueshme. Pista e aerodromit është mjaft e përshtatshme për llojin e avionëve sportiv dhe infrastruktura e saj mundëson uljen pa probleme. Jemi të parët që ulëm nga aerodromi i Gjirokastrës pas 90 vitesh dhe jemi vërtet shumë krenar që na dha mundësia ta realizojmë këtë sot. Ne vim nga Brindisi, jemi të parë që vim nga Italia me këta avion. Kemi ardhur për 1 orë 40 minuta, jemi shumë afër. Është hera e parë që vim në Shqipëri dhe Gjirokastër. Është një pistë gjatë dhe ndër më të mirat që kam parë. Në aerodromin e Gjirokastrës prej kohësh janë zhvilluar një sër aktivitetesh sportive turistike, duke listuar qytetin muze si një ndër rajonet ku turizmi elitar po një rritje të ndjeshme. Në Gjirokastër pritet të ndërtohet gjithashtu edhe aeroporti i ri turistik që do të shërbej për të gjithë jugun. Historia e Shqipërisë vjen e treguar përmes artit në Sarandë, në galerinë e hapur së fundmi në qytet, janë ekspozuar vepra të ndryshme si pikturat dhe skulpturat të para viteve 90, duke treguar përmes ngjyrave realitetin e dikurshëm. Historia e Shqipërisë në epoka të ndryshme vjen përmes artit pamor, por jo vetëm në galerinë Art Saranda. Piktura e skulptura, vepra të para viteve 90, janë pjesë e muzeut të vetë galerisë. Kemi një arancim të veprave të artit në mënyrë kronologjike të zhvillimit të historisë, sidomos për qytetin tonë, për zonën tonë, për krajin tonë dhe në tërësi për Shqipërinë. Që do të thotë, historinë neve e lexojmë nëpër libra, e lexojmë nëpër romane, po në këtë ekspozitë do ta lexojmë, do ta shijojmë nëpërmjet panelit, të ngjyrave
dhe të daltës të skulpturave. Autor shqiptar dhe të huaj kanë sjellë një formë unike, realitetin e dikurshëm dhe përmes ekspozitës, vizitorët mësojnë mbi të kaluarën. Kemi krijues nga qyteti, nga Shqipëria dhe nga shtetet e ndryshme që kanë pikturuar qytetin tonë. Tu kemi veprat e hershme që në vitet 60, se si ka qenë Saranda, se si është trajtuar gjithë peisazhi historik dhe nga monumentet. Kemi nga autorë të Shqipërisë, siç e thamë, që kanë qenë për kolonitë ndryshme të piktorëve. Të shumë tjerë dhe vizitorët e huaj, të cilët kanë interes për të njohur historinë tonë në një mënyrë tjetër përmes artit dhe ngjyrave. E kanë bërë pjesë të tyre edhe galerinë e artit në menon për çlodhjen për të bërë pushimet e tyre krahas detit, diellit, pra dhe informacionin kulturor. Ekspozita që i paraprin festës së pavarësisë do të qëndrojë hapur për disa javë. Me këtë lajm nga kultura kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, por ju për më tepër informacion, klikoni në adresën tonë zyrtare abcnews.al si dhe na dëgjoni në frekuencën e radios ABC 105 FM. Faleminderit që na ndoqët, bashkë natën e mirë.